Kemi përshkuar kilometra të tëra nga Tirana deri në fshatin Rapaj, në afërsitë me Maliajt, për të takuar një nga njerëzit më të vjetër, jo vetëm në vendin ton, por edhe në botë, nën Mineko Rapën. Nën Minekoja ka lindur në 1906. Ishte 8 vjeç kur nisi lufta e parë botërore, ndërsa lufta e dytë e gjeti me 6 fëmijë. Po mirë mbahesh? Ha? Po, lëviz një çik? Lëvizja ti. Este kam prikë se më dërgoje kotja një palë sizës. Ata më bën më qorë, një të marë. I hodhe fare. Pra. Po e re, si ke qënë kështu, ke qënë qapkëne, i bëje punët shpejt e shpejt. I bëje një punët. Qa të shikhte syri, ta bënde dora? Kisha bakti, kisha kuru, isha ere. E feston ditë linjen? E, na një herë. Po qa thonë, të vesh 100 vjesh nuk të thonë do të se ti një 100... Ti 112 tani. Aha, po çfarë të thon? Të vesh 150 vjeç tani, është tyr. Është e bukur jeta? E bukur është, po. Po pse është e bukur jeta? Jeta. Po. Si jemi ne? Si jemi ne të bukur. Si e ka emrin Nusja? Nusja. Ja rrova fare se më prishmen. Ni për vembesave u amban mend emrat? U mbaj. Një quajnë Riza, në emrit. Të bashkëshorti tuaj? Një quajnë... A të mban ke mend, vetëm Rizajnë të mban ke mend. Edhe dhe këtë nazën. Shkon të votosh? Po kur ka votimet, edhe kur isham ashtu ti rinja. Babaj më ka lënë 5 javëshë, nena më ka lënë 5 vjeqë. Që më ngjesë për shumë, qara? Jo, më ngjesë pi kafe. Po pas taj qarë hanë në drekë? Qa ka bërë nusja? Qik misha, qik... Mishi do dhe në dhe. Merë një pension kooperative prej 56.000 lekësh, që nuk i mjaftojnë për morinë e sëmundjeve që ka. Sa një për dhe mbesa ka në Minekua? 18 një për dhe mbesa ka. Ka dhe 18 stërnipër dhe stërmbesa. Po më i madhi nga fëmijët e nën Mineko sa është sot? 78. Dhe vërtet që unë ka jo fjala se vjera të bëtë si nem, po të dua shta afrësh vjerën. Po ka si shpia me plake me fëmijim. Në shtëpi ka njerës të gjitha gjeneratave. Me vogla, Eleonora, 2 vjeçare. Nusja e shtëpis të regon historinë e njohjes e Minekos me të shoqin. Da kishte marë motre madhe, por të mbajtur ca ditë. Dhe kishte ardhur një mikë. Motra kishte qenë duke punuar në ardhë. Kjo deshi ati miku kishte marrë gjevzen që t'i bënte kafe. Dhe nena atë shplanë gjevzen 2 herë, 3 herë dhe kishte vënë re. Ai kishte pirë dhe kafën dhe ishte ngritur për të ikur. Në atë kohë kishte ardhur i zoti shtëpisë, buri motrës plakës. Dhe i kishte thënë, kam një nipin tim, do ma bëjsh atë Minekon që të ndihmojmë një tjetër, nuk është turpë. Ta lësh nënën rrugës e baban rrugës është turp siç jemi duke dëgjuar plot e plot. Kur ka qenë vogël i ka hecur, ka ngelur në përdyer të botës. Tani të rroje jo 115, po të bëhet 155. Qësh pa? E çike.